590.000 dolar ka shpërndar Bashkimi Evropian për rikuperimin e dëmeve që shkaktoi tërmeti viti 2019 në trashëgimin kulturore. Shuma u nda në formën e granteve për 11 projekte që rezultuan fituese në qytetin e Durrësit, Kavajës, Krujës e Rogozhinës. Ministria e Kulturës Elva Margariti vlerësoi mbështetjen e dhënë nga Bashkimi Evropian. Ky është një program i cili nuk bazohet thjesht tek rimëkëmbja, por ka në qendër njerëzit, komunitetet. Kemi kaq shumë komunitete të cilët ne i kemi mbështetur si Ministri Kulture me grante në projektet tona artistike. Dhe gjithmonë më tepër kemi dashur që artizanët të bashkoheshin këtyre thirrjeve. Përfaqësuesit e BE-s thanë se investimet synojnë të zhvillojnë më tej sitet e trashëgimisë kulturore e t'i bëjnë ato më tërheqëse për vizitorët. This program goes back to a very tragic event which was Ky program na çon pas në kohë, në një ngjarje tragjike të dy viteve e gjysmë parë, tek tërmeti. Ne mblodhëm 40 milionë euro grante nga Bashkimi Evropian, jo vetëm për të rindërtuar dhe rjetësuar disa prej këtyre siteve arkeologjike të mrekullueshme, por për të shkuar përtej. Duhet ta përdorim këtë investim si një mundësi për të shkuar mëtej, për të bërë këto site tërheqëse për vizitorët, por edhe për komunitetet lokale. Tërmeti 26 nëntori 2019 që goditi Shqiprin, la pasoja edhe në shumë objekte të trashëgimisë kulturore, veçanërisht në ato qytete që u prekën më tepër.